Po çuna më mirë të veproni me zemër apo me mendje? Më mirë me zemrën, o, ndi zemrën. Oh, e tha Zemra. njëri. Ah, Ja, ke- Ça shenjë është Tani ky djali? kjo pyetja nga 1 milion është? dollarë se Zemra na solli te nga Dajana. nga është ky djali thotë Dajana. Fierak. Ça shenjë? Është O, Fierak, dhe Dajana, nga fierak dhe Fieri. me zemër mendohu mirë vlla, ke Dhe kthyer fierak dhe me përgjigjen zemër sa- mendohu mirë, thotë Dajana. Me zemrën. Dhe ça shenjë Tani është djali? me zemër se kështu. Po ja, prit, prit një Ça sekond. shenjë horoskopi je? Akrepi. A, është akrep, nuk mendon me zemër fare. Ma kalo kufje. Është pak më e sigurt. ja se Dajana kërkon uh, të të flasi. Te veshi gjatë. Dajana po të dëgjon. Mirëmbrëma. Regjia më ndiq. Skorpio, mirëmbrëma Skorpio. Me ty po flet Skorpio, Skorpion. Akrep, Akrep. Skorpio. Akrep, akrep. Skorpio më dëgjo një gjë Ak- që ta kesh vath në vesh. Akrepët nuk mendojnë as me zemër, as me mendje, mendojnë vetëm me një gjë tjetër. I dashur Fakti të që ti po qesh dhe po rri qetësi. Është akrep ai, akrepët gjithmonë rri qetësi dhe mendojnë për lëvizjen e radhës.